Një person beti i plagosur rënd, pasi automjeti me të cilin po udhëtonte doli nga rruga dhe u përplas me disa pemë. Aksidenti ndodhi rreth orës 7 të mëngjesit të së martës në kilometrin e 2 të superstradës Lezhë-Laç. Drejtuesi i një automjeti tip Benz, i cili po udhëtonte vetëm në drejtim të Laçit, humbi kontrollin e makinës dhe doli nga rruga duke u përplasur me disa pemë. Goditja ishte e fortë dhe drejtuesi i mjetit mori plagë në disa pjesë të trupit. Ai u dërgua për ndihmë mjekësore në Spitalin Rajonal të Lezhës dhe ndodhet në kujdesin e bluzave të bardha. Policia, e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, teksa nga të dhënat paraprake dyshohet se shpejtësia është bërë shkak për daljen e mjetit nga rruga dhe përplasjen me pemët.